dhe e ka ngritur lart trofeun Esmeralda Franja. Vllaznia është fituese e Kupës së Shqipërisë. Kupa e Shqipërisë në futboll për femra vjen përsëri në Shkodër. Kjo është bërë mundur me ditën e së premtes kur Vllaznia, drejtuar nga trajnerët Nikolin Leka dhe Arben Parmeza, mundon në finale ekipin e Apollonisë me rezultatin e pastër 3-0. Ndeshja luajtur në stadiumin Elbasan Arena ka folur tërësisht për skuadrën shkodrane, e cila që nga starti i takimit dhe deri në mbyllje të tij ka qenë superiore. Në sajt të golit të shënuar në minutën e 19 me autore e Bajraktarin, pas një krosi të dhënë nga Doçi, Vllaznia mbyll pjesën e parë të kësaj finale me avantazhin 1-0. Skuadra kundërshtare e Apollonisë bën të gjithë përpjekjet për të reaguar duke e kërkuar golin e barazimit, por nga ana tjetër është përsëri Vllaznia që shënon duke e dyfishuar avantazhin në 2-0. Është minuta 54 kur Megi Doçi kthen në gol një penallti të dhënë në favor të Vllaznisë përballë një skuadre e cila sidomos pas fësimit të golit të dytë, bie jo pak edhe në aspektin moralo-psikologjik. Vllaznia ka më të lehtë të shkojë drejt suksesit. Këto ja bën më të lehtë edhe goli i tretë i shënuar në minutën e 65 nga Aidena Mustafa, goli i cili vulos përfundimisht fitoren e të gjithë ndeshjes me rezultatin e pastër 3-0. Me këto rezultat Vllaznia e Shkodrës bëhet fituese e Kupës së Shqipërisë, që sipas radhës është trofeu i 6 radhazi i fituar nga kjo skuadër përmes kontributit të dhënë nga presidenti i kësaj skuadre Lazer Matia. Nga ana drejtuesve, ky sukses është konsideruar si një dhuratë për 100 vjetorin e formimit të shoqërisë kulturore Vllaznia. Skuadra Kuqe Blu.